Mātet te tōrkanga tār jālbi nā kilmēndi kūrūr sōida shrui nesai mē businessmenin valon vātai. Për mestriete vē sociāle ajo pëndan me ndjekësit imashe të ndryshme nga nata e tyre speciale. Se fundmi me imashet për alore të qiftit ajo ka shkruar edhe fjallet romantike. Ti dhe kuptimjet e sime, kishte shkruar duke i bashkan gjitur edhe një zemër të kuqe.